Lulzim Basha, drejtuesi politik I koalicionit Euro-Atlantik, ka reaguar sërish ashpër ndaj kryeministrit Edi Rama, duke ironizuar premtimet e tij të bëra gjatë takimit në Athinë. Në një deklaratë të fortë në rrjetet e tij sociale, Basha tha se Rama e kishte hapur sërish shtesin me premtime, ndërsa nënvizoi se amnistia për të korruptuarit ka treguar qartë kush e do drejtësinë dhe kush jo. Sipas Bashës, projekti I Ramës për të futur të korruptuarit, trafikantët, kriminalët dhe përdunuesit në listat parlamentare kishte nisur që në vitin 2013 me projektin që ai e quajti Shqipëria 313. Ironia e Bashës vazhdoi edhe më tej, teksa I kujtoi kryeministrit që të bënte kujdes me shoqet, pasi sipas tij kanë filluar t'ia bëjnë hallvën. O Rame, e pas ka hap prap thesin Athinë Rame. E di madh dhe I vogël Rame, kush e do të reformën drejtësie, kush jo. Edhe kush I liroi të korruptumit me amnisti, e ka marrë vesh gjithë bota. E më Ram, e nisën vitin 2013 projektin Shqipëria 313. Kush t'i futi ty në listë më Ram, të korruptumit, trafikantët, kriminalët, përdhunusit. Unë t'i futa, apo I fute vetë. Lej prallat Rame se si hamo njeri. Po kallzo, ku t'metën shokët Rame. Dhe kujdes shoqet, se kanë fillu me të bo halvën. 7 313 Rame. Basha akuzoi Ramën për futjen e personave me rekorde kriminale në politik dhe paralajmëroi se opinioni publik nuk do të mashtrohet më nga premtimet e tij.